Minutazha në vazhdemi rezervohet një artistës që nda shkaknu, nda shka interpretu, por edhe në ka argëtu e në ka knoq me zërin dhe me batutat e saj. E kemi fjallin për Shota Baraliu, që tashe 3 vite nuk është parë me ndonjë aktivitet, muzikor, humoristik, po me asë dhe një paraqitje publike deri në këto moment. Një emër që ka qenë aktive për vite me rad. Bëhet fjalë për Shota Baraliu e cila ishte pjesë në NZOOM, e fori rreth mungesës së saj 3 vjeçare. Ajo më tutje na tregon që gjatë kësaj kohe ka qenë aktive në punë të tjera, por më në heshtje. Kisha një periudhë pushimi 3 vjet, tash pak edhe mosha. Edhe kështu që në fakt I kam lënë disa e kam lënë pak profesionin tim si anash, nga që jam edhe në punë, që jam në punë tamam zyrtare në shtet. Ekskluzivisht për NZOOM ka zbuluar që së shpejti do të vi me një emision. Kam pas një ide për një emision të amin, du me fillu tash me bë një pilot projekt tash of si po del, se ka njëherë ndryshe me ndojmë, ndryshe shkrujmë edhe ndryshe del. Për ndryshe kam punu dhe një serial në Maqedoni, kam lu disa epizoda aty. Në kohën kur Shota ka filluar muzikën, por edhe aktrimin, e kanë paragjykuar shumë, duke marë parasysh që paraqitjet e saj kanë qenë më ekstravagante. Çka thot ajo për këtë pjesë? Profesioni I aktrimit dhe I muzikës është profesion me të vëndrejtën shumë I fështirë, se ka shumë aktorë dhe këngëtarë që kanë bë klipe, që o konkurentë shumë e madhe. Ti do të me bë diçka shumë të veçantë për miron sy publikut, se ka plot që nuk I njeh as mahalla vetë. E unë e kum dalë pak jashtë mahalë, më ka njëpë pak e s'ma shumë. O në fakt, unë kur I kam bënë fillim, njerëzë më kanë paragjyku shumë, si kur klipet që I kam bënë, si fotot që I kam bënë. Kam qenë një femën shumë paragjyku, se unë edhe disa tjera mas meje që ndalë. Edhe ta është pesha që kanë ndryshu, sidomos 5 vitet fundit, kanë ndryshu komplet. Edhe punë vjenë mirë që kanë përparu shqiptarë, që janë bojë jo paragjykus, për jo dokët gjitho sen normale, edhe punë vjenë shumë mirë. Me këngën e fundit ka qenë pjesë marrëse në kënga magjike, por që ka ndodhi që ky projekt muzikor u zhduk nga kanali në YouTube. Ka qenë për homoseksuala, që e këngu për folë shumë, edhe ma kanë hikë prej YouTube-it. Ka qenë ajo kënga fundit që e kam bëhë. Unë gjithë më këngët I kam bëhë shumë artistike, shumë fani, se unë nuk njif në anaj në gjmije pagarusha e ma dhe thjesht një artiste që këmë provu vetin edhe me këndu, pse jo? Po? Duhet të flasë me zikur, nuk marim vesh send, nuk e mbarojmë këtë vizit. Duke qenë edhe aktore me përvojtë të madhe, atë sigurisht që kanë kërkuar edhe serialet të ndryshme vendore, por si që ndronë ajo në raport me to. Ato shumisa e serialeve që shfillojnë që ashtu mbarojnë që nuk I shef asë njëri, se aktori për qatë pune ka, qatë shkolle ka kry, edhe normalisht që shë bëj rolin unë, së mundet me bëha dhe naj peheri janë dy një me ardhëm, kuptan? Qëre, televizioni ka nevoj për femnat bukra, e s'diskutohet që zbukurojnë ekranin, ta zbukurojnë edhe synin kër e she. Po, aktori ka vlera tjera, unë ftes kam pasun e kur... Para 3 vjetë, unë kam pas ftesë të stupësa të e gjeli, kam gjiru vetëm një epizod. Për këtë tema, ajo më tutje shtonë që ka shkuar për pako në Gjermani dhe ju dashtë të distancoj vetën nga roli që kishte aty. Shota Baraliu thëkson që nuk I friksot fare konkurencës, anipse por I kthehet në një skenë ku gjërat më nuk janë njësoj. Të flasim tani për jetën private, e dim që ajo e pati një lidhje serioze cila u kurorzua edhe me fejesë, e që në vitin 2018 kjo histori e bukur përfundoje. Për herë të parë, Shota rëfet për këtë ndodhi, e zbulon se a ka gjetur ende një partner. Po, vite që s'kum full për jetën dhe me private, Po, jetës nuk I djetë, unë e kam pas normalisht një fejes dështume dhe tash kur
i djeg tombli frynko, si të thojmë na. Tash normalisht jam shumë a kujdeshme në përzgjedhjen e partnerit. Po, s'pi abzor, kur do që vjen, let vjen, mirë se t'vjen, unë thjesht e kërkoj një shok tjetë, sa më me pas edhe shok. Po, çka do kërkon të ajo nga mashkulli jetës? Respektu dhe më mdasht, unë jetën time kam të regullu, me jam shumë mirë, jetoj shumë mirë. Për këtë pjesë, ajo pohën faktin që s'do e donte një fytyrë publike, por një person të thjesht. Në anën tjetër, duke qene regullt me ushtrime në palestër tashë një vetë. Shota ka thënë se në të ardhme në afër do kryoj një biznes të vogël, që të jetë trajnere personale. Ushtrojmë me shoqen të amë Farien, Farijo Skufci, edhe ajo po më ushtrojnë për më bo personal trajner, shpresoj për një 6 muj, si jam edhe unë. Dhe ta kam palestrën teme, si dihet. Tek ne si zakonisht krijohet një bindje se fytyrat publike bëjnë jetë lukse. Han ushqime të shtrenjta dhe vozisin makina luksoze. Po çka thot Shota për këtë pjesë? Prej 2005-tës unë jam Shota njëjtë në për intervista, unë e kur se kum dasht jetën e luksit, unë gjithmonë e kum pas një jetë qetë, një jetë thjeshtë, kum jetu thjeshtë si çdo njeri, unë ha pasojnë. O buke djathë, normalisht edhe hallë diqka matë mirë. Kështu që se kam kompleksu, unë tash vëziti një kartë tjesh, nuk o që oku me diqka. Po, fatë mirë se është jemi. Aden, kështu që se kam problemë.